Dorën zemër nuk të shanë penzi kurrë Vullnet, diqysh gjithë që të bo diçka. Valla edhe unë kështu personalisht me mujtë, që tash isha dalë në penzi, do të thënë. Okej, po, kështu, ma ndrove konceptin? Po, jo, nga ana e mendjes seme, po tani është tjetër, një diçka tjetër mbrana meje që nuk më lën nuk më lën me në comfort zone, me nejt edhe me rahatu po, vetën. Zakonisht, kështu nëse e shoh shumë e shijoj vetën, jo vetmi, po të qenurit vetë. Nashta për shkak të profesionit që këtë kohën je me shumë njerëz, këtë kohën i dëgjon hallet e tjerëve ose problemet e tjerëve, tani qaja kohë që e ki për vete, unë e shijoj shumë. Po, kështu nuk e di... Si ja kishe leju vetës, jo. Nashta me dhonë një pushim të gjatë, me u shkëput? Jo, se edhe nuk më... S'di tjetër sen që me bo përpos qëtë profesion. S'di ku mi la durt. Po, dhe, a din, s'muj me shku me punu në sen tjetër, a din. Ja, është... As me para menu vetën të bo, të bo një punë tjetër. A ke bo në herë një punë tjetër? Jo, ko, Gjithë, ke hy 2010 si gazetar, po. Edhe gazetarin e ke pas vetmin profesion që e ke ushtru. Po, unë në fakt e kum kështu gazetarin, taman nuk e di, po, kur jam ka fëmi, baba nuk kom pas profesor gjuhës. Po. Edhe unë krejt fëminin teme e kam zakonisht me kujtime të kontrollu hartime. Okej. Po, gjithë më ka interesu që... Qa kanë shkruj? Po, se ke merr ke baba... Në shpe. Hartime në shpe, ka pas një vikend ose për mi kontrollu. E tani qaq u pata perfekcionu në qatë sen, sa që ka njerë disha e qëllesha edhe notën që kam ja jap. Babe. Po. Po. Edhe zakonisht edhe ajo impresioneke për kësajna, se e disha që është, se varësisht edhe për gabimeve që i ka gjetë në një fjalie. Po. E tani që kjo ideja që ti me shkru, me kallëzu histori, edhe pse ato historitë e asaj kohe kështu atë hartime, vera në fshatin tim, bujqit po atë po punojnë. Okej, tash nëse e bën çat krahasim Vullnet se ti rrin me gjenerata ndryshme për shkak Po. profesionit tonë. Do të thonë dashtë s'dashtë ti me rrin me tri, me pleq, Po. me krejt. Mindset-i i qasaj kohë i hartimeve. Hala është hala është në shkollë, në shkollat. A mendon që s'ka Po. ndrua? Më ka ra para një viti diçka me Po? me po disa prej Po? qytetin hartimeve në shkollën e Grafs. Okej. Edhe hala ke qa ideja e... Qa ty? Po dhe, a di, se është në sistemi shkollor të na është ashtu. Po. Dhe me thënë, qa ideja me mësu përmensh, me kanë si përfatësor, me përshkru senet që i she, mos mi analizu që të sene. Mos me pas menim të vetin kërkush. Po dhe, dhe me thënë, qaja është hala të funksionu me të notu ty sa po mban ti men, ose sa e, jo sa ke kuptu ti për qësajna, po për qëta tani edhe na bo edhe sa ti kena edhe në media edhe në politikë edhe në gjithë ka, është që kema vete si përfatësor, Po. që mësohet për mensh, prej edhe në shpe kur të është, Po, po. kur të vinë musafirët, është një muhabet i një recitim që i bëhet, apo kupton? Po. Se mu shumë ka bë përshtypje kur jam ka fëmijë. Njëri prej seneve është ajo e folmja për së dyti herë që u kanë. Okej. Edhe kështu kur i kom vet prind, u kanë po se do të me respektu se ke musafirin. Po. Po tani unë kur e ngajsha çka u pyetke. Herën e dytë. Po, as ky personi që po të pyti, as ai personi që u përgjigjke, as njëri nuk e pret që njëri tjetrin me kry. Me ngu çka Që një mirë, që e mirë, që po bën ai një mirë, po këta, e përmend disa anëtarë, apo din? Aja bën, po, mirë, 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 anë shiqërën. Po tani më S'ka pas një- Po tani më bëj ke përshtypje e faktit që ishin 5 veta, e të pesët E bëjshin pyetshin njëjtin për ritual. pyetjen e njëjtë, a din? Po. E tani bësha, nënës isha, pse pe pyeta, i tha, ku ky tjetri tha që krejt janë mirë, a kupton? Po, që ato kanë ndiku tani shumë edhe për mënyrën qysh me kallëzu një histori ose qysh me pyet dikën.